Debat për çështjen e presidentit është bërë sot edhe në fillim të seancës plenare të kuvendit, ndërmjet deputetëve të pozitës dhe atyre të opozitës. Aty u shkumbyen kritika e akuzat të rënda nga pozita dhe opozita. Madje njëri nga deputetët e partisë më të madhe mori guximin ta kërcënoi secilin deputet të opozitës. Debati në kuvendin e Kosovës nisi me akuzat të rënda. Deputeti PDK-s Bekim Haxhiu ka treguar se do ta padisë vetvendosjen për shpifje, meqë ai thotë se nuk është në hetime siç kishte pretenduar deputeti Glau Konjufca. Kjo është kallëzimi penal që kanë bën ndaj lëvizjes vetvendosje për shpifjet me 23 janar dhe 24 janar që kanë bën ndaj meje. E Konjufca, i cili mori fjalën më një herë pas Haxhiut, asgjë e komentoi fjalën paraprake. Ai vetëm kritikoi regjistrimin e popullsisë. Ashtu sikur se që është paralajmëruar, nesër pritet të filloj procesi regjistrimit të popullatës në Republikën e Kosovës. Kurse ai që shkaktoi të qeshurat të mëdha në kuvend ishte deputeti i ri nga PDK-ja Berat Buzhala, ai kërcënoi të gjithë deputetet e opozitës. Sipas modës së fundit, se do të përballen me kushtetuesen nëse e lëshojnë sallën. Kisha kërku prej jush që ta dija kanë marrë leje deputetet që e kanë liru sallën. Dhe kisha dasht me ditë prej a ka masa që duhet ndërmerën dajtune nëse në seancën e radhës ata pra vendosin me liru sallën. Unë e di që ju nuk keni respekt për votën që e kanë dhënë qytetarët e juaj, qytetarët e Kosovës që ju të merrni pjesë në seancat. Mirë po, bojkoti, me gjas bojkotit juaj ka ardhë fundi dhe herën tjetër do të përballeni personalisht me padi në gjykatën kushtetuese. Lexoni kushtetutën pak më mirë. Kjo e nxiti shefin e grupit parlamentar të LDK-s Ismet Beqirin. Ai rekomandoi Buzhales të kryej ndonjë shkollë dhe ta lexojë kushtetutën. Ky para meje që ke duhet me ditë më pas me shkon shkollë, se ky absolutisht s'ka shkollë të kryme për këtë punë. Kërkon nuk shkruan, do të lexoj kushtetutën, e that shumë bukur kryetar, do të lexoj kushtetutën dhe ky nëse mësuan ai fare regjimi ku merren sanksione është problemi i tij. Mos tenton, unë kam drejtë si kryetar i grupit parlamentar me thon këtë me e ndërru kohen e një vendimi gjykatës kushtetuese. Të gjitha këto ndodhen para se të fillon të debati tjetër i nxehtë për projekt buxhetin e vitit 2011.